Nektari Gjumas. Prezanton Fondacioni Kur'anit. Gjumaja, dita më e bukur e javës. Gjumaja, simboli i unitetit të muslimanëve. Gjumaja, koha e të shkuarit më pranë Allahut. Gjumaja, lulishte me lule të shumta e të ndryshme, me të cilat zbukurohet shpirti. Eja një çdo të gjuma të shëtisim me kopshtin e mbushur me dije dhe të mbledhim bashkë nektarin e luleve të saj e të kënaqemi me to. Çdo ditë të gjuma jemi me ju nëpërmjet emisionit Nektari Gjumas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Nabiyina Muhammad, wa ala ahlihi tayyibin at-tahirin, wa sahbihi al-muntajabin, wa ala jami'i al-anbiya illahi wal mursalin. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit më shplotet. Falënderimet më të sinqerta janë vetëm për Allahun e madhëruar. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut xhaleshanhu. Të nderuar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju. Në udhëtimin e jetës, secili prej nesh do të përballet me çaste ku do të ndihet i pambrojtur përballë stuhive të kësaj bote. Do të ketë ditë ku fjalët e njerëzve do të lëndojnë më shumë se plagat, kur padrejtësia do të duket sikur triumfon dhe kur zemra do të rëndohet nga sprovat të njëpasnjëshme. Në ato momente, njeriu mund ta pyes veten, nëse ja vlen ende të vazhdoj përpara? Mirpo, pikërisht aty nis rruga e besimtarit të vërtet. Ai nuk e mat forcën me mungesën e vështirësive, por me aftësinë për të qëndruar i palëkundur në besim, duke e ditur se çdo sprov ndodh me dijen dhe urtësinë e Allahut të madhëruar. Kur bota të sulmon me padrejtësi, për çmim, humbje apo sprova, durimi është mburoja që e ruan besimin dhe jep shpirtit shpresë. Ai është drita që nuk shuhet në errësirën e vështirësive dhe forca që njeriu e ngre dhe më shumë mbi zemërimin, mbi dëshpërimin dhe mbi dëshirën për hakmarrje. Pikërisht për këtë arsye, Allahu i madhëruar dhe i dërguari i tij, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, e kanë përmendur vazhdimisht durimin si çelësin e suksesit në këtë botë dhe të shpëtimit në botën tjetër. Dhe na kanë thënë se njeriu që duron përballë sprovave dhe vështirësive nuk e lën që as zemrimi, as dëshpërimi dhe as dëshirat, çfarë do lloj gjëje, çfarë të jenë, sidomos dëshira për hakmarrje, të mbizotrojnë mbi besimin e tij, por ai qëndron i palëkundur në fjalën e Zotit të Gjithësisë dhe mbështetet se në Allah dhe e din se Allahu do ta zgjidh çdo gjë që ai ka nevojë. Të dashur vëllezër dhe motra, dhe ju ftoja të ndiqnim së bashku për ditën e sotme surën e 94 të Kuranit famëlar, surën Sharh ose Inshirah. Bismillahirrahmanirrahim. Vall, a nuk të hapëm ty o Muhammed sallallahu alaihi wasallam kraharorin për të pranuar besimin dhe të hoqëm barrën, e cila të rëndonte tepër kurrizin dhe të lartësua me emrin? Me të vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Prandaj, kur të çlirohesh nga punët e ndryshme, përpiqu fort në adhurim dhe vetëm ndaj Zotit tënd përkushtohu.
Të dashur vëllezër dhe motra, në programin e ditës së sotme të Nektarit të Xumas, do ju ftoja të ndiqnim temën e cila ka të bëjë me të jemi të dërueshëm edhe kur bota është kundër teje. Ka çaste në jetën e njeriut kur duket sikur çdo derë është mbyllur, çdo zemër është kthyer kundër tij dhe çdo ditë sjell një sprovë të re. Ndonjëherë nuk është vetëm një njeri që të lëndon, por janë dhe shumë njerëz. Ndonjëherë nuk është vetëm një padrejtësi, por një varg padrejtësish të ndryshme që të ndjekin pa pushim. E pikërisht, në ato momente, kur zemra rëndohet dhe shpirti ndihet i vetmuar, besimtari kujton se Allahu i Madhëruar nuk e ka premtuar një jetë pas prova, por ka premtuar se do të jetë pranë atyre të cilët tregojnë durim. Durimi nuk është dobësi, kurse nuk është dorëzim. Nuk është të pranosh padrejtësinë me kënaqësi, por durimi është forca për të mos u rrëzuar kur të gjithë duan të shohin aty në tokë. Është fuqia për të mos humbur besimin kur gjithçka përreth teje duket e errët. Është aftësia për të ruajtur moralin, besimin dhe lidhjen me Allahun, edhe kur zemra qan në heshtjen e saj. Allahu i Madhëruar thot në Kur'anin e Shenjtë: Bismillahirrahmanirrahim. O ju që besuat, kërkoni ndihmë me durim dhe me namaz. Vërtet, Allahu është me durimtarët. Ajeti 153 i sures Bekare. Sa madhështore është kjo fjalë. Allahu nuk thot vetëm se i shpërblen durimtarët, por njëkohësisht na thot dhe na përmend se ai është me ata të cilët kërkojnë ndihmë me durim dhe me namaz dhe është pranë tyre. Kur Allahu është me robin e tij, atëherë edhe nëse e gjithë bota ngrihet kundër njeriut, ai nuk mbetet kur vetëm. Shpesh njeriu pyet veten: po pse po më ndodh mua kjo? Por besimtari, ai besimtari i cili e di kuptimin e asaj që po beson, e ka kuptuar se sprovat nuk janë shenjë nga urrejtja e Allahut për ty. Përkundrazi, ato mund të jenë shenjë dashurie, sepse këto sprova pastrojnë zemrën, fshin gjunahet dhe afrojnë njeriu më shumë me krijuesin e tij. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: sa e çuditshme është gjendja e besimtarit. Çdo çështje e tij është mirësi. Nëse e arrin një e mirë, falenderon dhe kjo është mirë për ta. E nëse e godet një fatkeqësi, duron dhe kjo është e mirë për ta. Çfarë mësimi i jashtëzakonshëm. Besimtari nuk humbet kurrë. Në begati fiton me falënderim, ndërsa në vështirësi fiton me durim. Bota gjithmonë ka sulmuar njerëzit e Allahut, vazhdojnë dhe deri në ditët e sotme. Profetët ishin ata që u sprovuan me rënd nga gjithë të tjerat. Ata u tallën, u përqeshën, u dobuan, u plagosën dhe u kërcënuan nga njerëzit e asaj kohe. Megjithatë, asnjëri prej të dërguarve të Allahut nuk e humbi besimin dhe shpresën tek Zoti i gjithësisë. Profeti Nuh alayhis salam për 950 vite me radhë i ftoi njerëzit drejt Allahut, por shumë pak e besuan dhe shumica e përqeshën, megjithatë ai kurrësi nuk u lodh. Kemi historinë e profetit Ibrahim alayhis salam. Ai u hodh në zjarr vetëm sepse besonte në Zotin një dhe të vetëm. Ai kurrësi nuk bërtiti nga frika, por ja dorëzoi çështjen Allahut dhe Allahu e bëri zjarrin të ftohtë dhe të sigurt për ta. Kemi historinë më të bukur, si mund të themi, të pakrahasuar, por historia më e bukur që përmendet në Kur'an, që është një sure e tërë, është historia e profetit Yusuf alayhis salam, i cili u tradhua nga vëllezërit e tij, u hodh në pus, u shit si sklav, u burgos padrejtësisht, si dhe kaloi vite të tëra larg familjes së tij. Por megjithatë, ai nuk humbi besimin në Zotin e gjithësisë, nuk e humbi kurrësi besimin, dhe në fund Allahu e ngriti në pozita më të lartë. Këto histori, të dashur vëllezër dhe motra, nuk janë vetëm për të lexuar, por për të jetuar me to dhe për të marrë mësim prej tyre. Allahu thot në Kur'anin e Shenjtë: me të vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Me të vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Ajeti 5 dhe 6 i surës Sharh. Vërim se Allahu e përsërit 2 herë këtë premtim.
pas vështirësisë vjen lehtësimi. Sikur Allahu dëshiron të jap qetësi zemrës që të mos humbas kurse si shpresën ata. Nuk ka net pa gjumë, nuk ka stuhi që zgjat për gjithmonë. Një nga shembujt më prekës të durimit është jeta dhe Imam Aliut, paqja qoftë mbi të, i cili duroi pa drejtësi të mëdha, humbi njerëzit e tij më të dashur dhe përballoi sprova të panumërta në historinë e njerëzimit. Megjithatë, ai nuk ka humbi drejtësinë dhe fisnikërinë që kishte mësuar nga profeti Muhammed, nga fjala e Allahut xhaleshanhu, dhe e mbati atë derisa dha frymën e fundit në këtë jetë. Ai ka thënë: durimi është për besimin ashtu siç është koka për trupin. Nuk ka besim për atë që nuk ka durim. Pra, ashtu siç trupi nuk jeton dot pa kokën e tij, edhe besimi nuk jeton dot pa durimin dhe pa bërë veprat e mira. Imam Huseini, paqja qoftë mbi ta, ishte shembulli tjetër në ditën e Ashuras, i cili kurse si nuk humbi pra besimin dhe atë mbështetjen tek Allahu xhaleshanhu, sepse e dinte që Allahu ja ka zgjedh këtë rrugë, sepse dikush do sakrifikonte çfarë do lloj gjëje çfarë kishte, do sakrifikonte familjen, shokët e tij, familjet e tij, për të mos lënë që flamuri i Islamit të bie në tokë, por që të luftojmë që caktimi i Allahut dhe ajo çfarë Zoti i gjithësisë na ka thënë të ecë përpara. Dhe çfarë tha Imam Huseini, paqja qoftë mbi të, kur pa çdo gjë çfarë po ndodhte rreth i qarkëtij, çdo ditë më shumë po humbiste shokët, familjarët, fëmijët e tij, dhe ai tha: unë nuk shoh tjetër përveç se bukuri. Ky nuk ishte një fjalim i një njeriu që nuk ndjente dhimbje, por ishte fjala e një zemre që kishte arritur kulmin e besimit dhe të dorëzimit ndaj Allahut. Njeriu shpesh mendon se durimi është vetëm për fatkeqësitë e mëdha, por në të vërtetë, durimi nevojitet në çdo moment të jetës sonë. Durim për të mos u përgjigjur ofendimit me ofendim. Durim për të mos u hakmarr padrejtësisht. Do të kemi durim për të vazhduar adhurimin kur nefsi kërkon rehati. Do të kemi durim për të mos rënë në mëkat kur tundimi është pranë. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: nuk i është dhënë askujt dhuratë më e mirë dhe më e gjerë se durimi. Pra çdo njeri dëshiron pasuri, çdo njeri kërkon shëndet dhe sukses, por profeti na mëson se dhurata më e madhe që mund të jepet njeriu në këtë jetë është durimi, sepse me të njeriu ruan fen, ruan moralin dhe ruan shpresën e tij. Kur njerëzit të flasin padrejtësisht për ty, duhet të durosh. Kur të nënvlerësojnë, të durosh. Kur përpjekjet e tua të mos vlerësohen, të durosh. Kur lutjet të duken sikur nuk marrin përgjigje në këto momente, vazhdo të durosh. Allahu nuk harron asnjë lot të derdhur në fshehtësi, dhe nuk harron kurse si një zemër që ka duruar vetëm për hir të tij, pra për hir të Allahut. Allahu thot në Kur'anin e shenjtë: Bismillahirrahmanirrahim. Vetëm durimtarve do t'u jepet shpërblimi i tyre pa mas. Ajeti 10 i surës Zumar. Dhe ky është një premtim i jashtëzakonshëm nga Allahu. Për shumë vepra, Allahu ka treguar një shpërblim të caktuar, por për durimin ka vendosur që mos të kenë kufi pra shpërblimi për ta. Ai thot pa mas dhe kjo tregon madhështinë e kësaj cilësie. Shpesh ne mendojmë se durimi nuk po ndryshon asgjë, por në të vërtetë ai po ndryshon zemrën tonë, shpirtin tonë, po na edukon ne nga brenda se si ne të jemi të denjë të duruar, për të kapërcyer shumë situata ku shumë mirë ne mund të agravohemi në moment, për duke bërë durim, ne mësojmë shpirtin ton, nefsin ton dhe trupin ton, se si të bëjmë sabër, se si të jemi të përkushtuar në atë që duam dhe ta presim, sepse e dim që një ditë ose në tjetrën, Allahu do bëjë mirë për të gjithë ne. Besimtari nuk e mat suksesin me atë që sheh sot. Ai e mat atë me atë që Allahu ka përgatitur për të nesër. Ndoshta njerëzit nuk e kuptojnë heshtjen tënde, por Allahu e di çdo luftë që zhvillohet brenda asaj zemre. Ndoshta njerëzit nuk e shohin dhimbjen tënde, por Allahu i numëron dhe lotët që nuk bien nga sytë e tu. Kur bota të sulet ty, mos harro se edhe bota u sul ndaj profetëve, ndaj imamëve dhe ndaj robërve më të mirë të Allahut. Ajo që i bëri ata fitimtar nuk ishte mungesa e sprovave, por durimi i tyre përballë tyre. Prandaj, mos e humb shpresën,
mos e humb besimin, mos e humb kurse lidhjen me Allahun, dhe çdo natë e errët, një ditë do të marrë fund. Çdo padrejtësi do t'i vi fundi, dhe çdo lot do të ketë shpërblimin e tij. Allahu nuk e mbraktis kurrë atë njeri që mbështetet tek ai me zemrën e hapur ndaj Zotit të gjithësisë. Le të bëjmë durimin shokun ton në çdo sprovë, sepse ai është ura që na çon nga lidhja drejt mëshirës, nga vështirësia drejt lehtësimit dhe nga kjo botë kalimtare drejt kënaqësisë së përjetshme të Allahut. Edhe nëse gjithë bota ngrihet kundër nesh, zemra jon duhet të mbetet e qetë, sepse do ta di se Zoti i saj është me të, do na hapë rrugën të mirësisë, e shpëtimit dhe do të na jap atë çfarë ne ndoshta nuk e imagjinonim, edhe më shumë se ajo çfarë neve meritojmë, në momentin që ne mbështetemi tek Zoti i gjithësisë dhe themi la hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Pra, nuk ka forcë përveç forcës së Zotit të gjithësisë dhe mbështetemi tek forca e Allahut të madhëruar. Pra, të dashur vëllezër dhe motra, feja pastër islame nuk e mëson njeriu që vetëm se si të falet, si të agjëroj, përtej këtyre të cilat janë obligime që Allahu ka caktuar për shpirtin ton dhe për njeriu. Feja pastër islame mëson njeriu se si ai të mësoj veten e tij që të ecë në të mirë dhe të lejë të keqen, dhe mëson se si ta ushtroj shpirtin drejt devotshmërisë, drejt punëve të mira dhe drejt durimit e bërjes së veprave të mira. Në këto momente të nderuar dëgjues dhe shikues, duke ju lënë në mbrojtjen e ndihmën e Allahut xhaleshanhu, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe beqatia e Allahut qofshin mbi ju. أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. O ju që besuat, kur bëhet thirrja për namaz, ditën e xumas, esni shpejt për aty ku përmendet Allahu, dëgjojini hutbën, falni namazin, e lini shitblerjen. Kjo është shumë më e dobishme për ju nëse jeni që e dini. أشهد أن